dedikuar njerëzve. Bota është shërbime, produkte, cilësi dhe në një bot që lëviz pareshtur, ne bëjmë jetën tuaj më të mirë. Me shërbimet e plota në stacionet 24 orë. Motoja jonë është mirësevini. Mirësevini është Bolv Oil. Bolv Oil është një botë e madhe për rreth jush. Bolv Oil është energji për të ardhmen.